Qytetet e gjithë mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion, do ndalemi shkurtimisht të titull, më pas do kalojmë edhe të lajmet. Një operacion shpëtimi rezultoi me sukses mbrëmë liqenin e orit pranë kufirit me Shqiprin, kur stuia e rezikshme dhe fuqishme rezikoi jetën e drejtuesit të varkës dhe 4 personave të tjerë, pamje tregojnë momentin kur varka u nxor nga uji. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj reagoi lidhur me hetimin e koncesionit të sterilizimit që çoi në pranga i zëvendës ministrin Klodian Repaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj. Beqaj tha se kjo kontratë koncesionare uli infeksionet në sallat kirurgjikale, që ishin më parë një problem shqetësues. Gjykata speciale e orientoi SPAK-un të shtrihet hetimet edhe mbi përgjegjësinë e 6 personave të tjerë për ish-ministrin e Shëndetësisë Beqa, ish-ministrin e Financave Cani, si dhe për 4 komisionerë të prokurimeve. Pasi kryeministra italiane u pagoi faturën që lan 4 të rinjtë italian pronar të restorantit në Berat, vlerësojnë gjestin e Melonit si një nën strikte që i jep shembull dinjitetit shtëpisë së saj. Parat e Melonit mbahen si kujtim në restorant. Në zonën e Maliqit dhe të Pogradecit, shumë shatra mbetën pa energji elektrike për shkak të istuhie me shi të dëndur dhe rufe. Problematike ishte situata në zonën e njësisë administrative Vreshtas dhe Libonik, në Maliq dhe në njësinë Dardhas në Pogradec. Tradita folklorike, këngët dhe vallet popullore u bën bashkë në Shëngjin, i cili mirëpriti këtë fundjavë asamblin e këngëve dhe valleve në një koncert festiv, duke tërhequr vëmendjen e qindra pushuesve në shesh. Parku arkeologjik i Apollonis në Fier është një nga gjevahiret e trashëgimisë kulturore që tërheq gjithnjë më shumë vëmendjen e turistëve. Pamjet me dron të këtij parku janë një nxitje më shumë për të shkuar dhe për të vizituar atë që ende nuk e kanë bërë.